Në lajme ndër të tjera do të ndiqni me dëshirën për të ikur nga vendi shqiptar vjen identitetin e shtetas të huajt, madje bëjnë dhe ndërhyrje kirurgjikale për të ngjasuar me identitetin e vjedhur. Dy ministri kanë firmosur një urdhër për transparencë në universitete, por çfarë përmban ky urdhër? Çështja e prona e minoritetit grek në Shqipëri është diskutuar në Parlamentin Evropian. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Me dëshirën për të ikur nga vendi, shqiptarët vjedhin identitetin e shtetasve të huaj, madje bëjnë dhe ndërhyrje kirurgjikale për të ngjasuar me identitetin e vjedhur. Me dëshirën për të ikur nga vendi, shqiptarët vjedhin identitetin e shtetasve të huaj duke u maskuar herë si grek, malazez e herë si bullgar. Ku në një rast një person që interesohet të largohet në SBA ka kryer edhe operacione plastike me qëllim që të kishte ngjashmëri me një bullgar, të dhënat e të cilit do të përdorte në pasaport. Shumë shqiptarë kanë krijuar e shpikur çdo lloj mënyre pa llogaritur asnjë kosto financiare apo përgjegjësi ligjore, vetëm e vetëm për të larguar nga vendi. Persona që interesohen të ikin nga vendi janë të gatshëm të paguajnë shuma të konsiderueshme financiare, që variojnë nga 10 deri në $30,000, me shpresën se do të shkojnë në SBA, Angli apo vende të tjera ku ata ndërojnë. Tashmë ka nisur një hetim i gjerësishëm i policisë, ku në një dokument zyrtar thuhet se shqiptarët marrin identitetet të personave të tjerë, madje bëjnë edhe ndërhyrje kirurgjikale estetike për të ndryshuar tiparet. Jo më larg se 4 ditë më parë, me vendim të prokurorisë së krimeve të rënda, policia arrestoi rreth 31 persona, ku 18 prej tyre ishin efektiv policie të shtetit që shërbenin pranë pikave kufitare të vendit. Klandestin nga lindja e mesme, shtetas kineze, shtetas shqiptar të pajiseshin me pasaporta amerikane false, janë hetuar për afro 3 vite deri në finalizimin e operacionit Rruga e Gabuar. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se disa nga shqiptarët e trafikuar me dokumente false janë ndaluar në aeroportin e Jamaikës dhe disa në Kanada, ndërsa nisja e tyre bëjnë nëpërmjet Podgoricës për të mos u identifikuar në Rinas. Emrat e personave të përfshirë në këtë grup kriminal janë Dritan Gramozi, Arjan Sheu, Simon Këri, Rezart Hoxha, Dashamir Seferi, Leonard Markaj, Astrid Ziguri, Edmon Omeri, Kostaj Gjoka, Arben Dangëli, Petrit Beshiraj, Edison Sheu, Zamira Gjafaj, Bedri Meta, Aleksia Kamaj. Pjesë e këtij grupi janë dhe Gjergji Mëzuraj, Shuaib Shero, Afrim Emini, Ermal Mema, Avni Lezaj, Ilia Mergo, Sefer Qelo, Jëngaj Gramozi, Mentor Mici, Dashnor Tafani, Francesc Meta, Enver Muka, Besnik Hoxha, Çayup Tefa, Vesil Gjoleshi, Marlen Shoshaj, Vangel Gramozi, Idi Mita, Mehmet Cani, Erlis Sheu, Elmas Bilbili. Veç këtyre personave, policia e shtetit mundi të sekuestrojë dhe 2 laboratorë të falsifikimit të dokumentave, një sasi para kesh dhe dokumenta të falsifikuara. Ky grup kriminal, veç trafikimit të klandestinëve, kishte në veprimtarinë e tij dhe zgjidhjen e problemeve për shqiptarët e deportuar nga zona Schengen. Prokurori Vladimir Mara i ka kërkuar gjykatës caktimin e arrestit me burg për 31 nga shtetasit e ndaluar, ndërsa ditën e sotme gjyqtarja Irena Gjoka ka nisur vlerësimin e këtyre masave. Më herët, operacionet për trafikimin e klandestinëve drejt Amerikës, Kanadas e vendeve të BE-s kanë çuar në pranga mbi 100 persona në operacionin e koduar One If by Land. Dy ministri kanë firmosur një urdhër për transparencën e universiteteve, po çfarë përmban ky urdhër? Kurrente protesta e studentëve dhe së fundmi greva e paralajmëruar e pedagogëve vijon të mbetet çështja e ditës, Ministria për Financat dhe Ekonominë dhe ajo për Arsimin, Sportin dhe Rinin kanë nxjerrë një urdhër të përbashkët lidhur me transparencën e financave në universitete. Urdhri që mban firmën e 2 ministreve të reja përcakton qartësisht se cili do të jetë formati që do të ndiqet për publikimin e të ardhurave dhe shpenzimeve në institucionet publike të arsimit të lartë në bazë mujore. Formati i publikimit i cili do të përbajë të dhëna të detajuara mbi të ardhurat dhe shpenzimet e institucioneve publike të arsimit të lartë, kryet sipas aneksit A bashkangjitur këtij urdhri. Brenda datës 15 të çdo muaji, raportimi financiar nga institucionet publike të arsimit të lartë
Sipas përcaktimeve të pikës 2 të këtij urdhri, rakordohet me degën e thatësarit përkatës dhe publikohet në faqen zyrtare të jaljes përkatës, thuhet në këtë urdhër. Por çfarë përmban aneksi A? Formati tip tregon ndarjen e të ardhurave në 8 zëra kryesor, duke specifikuar se sa prej tyre vijnë nga tarifat e shkollimit të gjithë cikleve, sa nga ajo e regjistrimit të ardhurat nga konkurset e pranimit, qirat apo shërbimet e ndryshme që merren në jale. Nga ana tjetër shpenzimet ndahen në 2 zëra qendrore, si shpenzime nga granti i buxhetit dhe ato nga të ardhurat e veta të universitetit. Në secilin zë ka 9 zëra të specifikuara në detaje shpenzimet për ndërtime, rekonstruksione, biblioteka, aparate apo pajisje kompjuterike, mobilje, shpenzime personeli deri tek shpenzime për bursa ekselence. Urdhri i ministrive përcaktohet se brenda datës 20 të çdo muaji institucionet publike të arsimit të lartë përcjellin raportimin financiar sipas pikës 2 dhe 3 të këtij urdhri në format elektronik pranë qendrës ndërinstitucionale të rrjetit akademik shqiptar, e cila e publikon në faqen e saj zyrtare. Administratorët e institucioneve publike të arsimit të lartë pasqyrojnë dhe përditësojnë sipas afateve të përcaktuara të dhënat sipas të udhëzimi dhe pranë qendrës ndërinstitucionale të rrjetit akademik shqiptar. Çështja e pronave të minoritetit grek në Shqipëri është diskutuar në Parlamentin Evropian. Çështja e pronave të minoritetit grek në Shqipëri është diskutuar në Bruksel. Eurodeputati grek Kostas Kriaknogos kërkoi disa përgjegjësi për atë që e cilëson si vjedhje tokat minoritet nga qeveria shqiptare. Sipas eurodeputatit grek, kjo është një shkelje e rëndë dhe e cila bie ndesh me Konventin Evropian për të drejtat e njerëzit dhe po përgatitet për të çuar në Gjykatën Evropiane të Strasburgut. Përgjigje mori nga komisioneri për zgjerim Johan Hasan, i cili tha se Komisioni Evropian e rëndësi të madhe drejtës së pronës dhe të studimit të ligjit për zgjidhjen e konfliktet pronësisë në të gjithë Shqipërinë. Në raportin e tij vjetor për Shqipërinë publikuar në 17 prill të vitit 2018, Komisioni ka deklaruar se vendi nuk ka bërë ende progres në përmirësimin e kuadrit ligjor për regjistrimin, shpronësimin dhe kompensimin e pronave, deklaron Han. Komisioneri është i vetëdijshëm për shqetësimet e shprehura nga minoriteti grek në Shqipëri mbi zbatimin e të drejtave të pronësisë dhe jemi duke monitoruar nga afër zhvillimet në këtë çështje. Gjithashtu ka pasur parasysh kompleksitetin e rëndësisë së çështjes së drejtës së pronës. Komisioni është duke ofruar ndihmë financiare teknike në vend për të adresuar mangësitë në këtë fushë, theksoi më tej komisioneri Han. Përqendrohemi në tomen e zhvillimit të fundit nga rajoni dhe bota. Kancelari gjerman Angela Merkel bëri thirrje këtë të marrë për masa të forta mbrojtëse për t'u garantuar se firmat kineze nuk i dorëzojnë Pekin të dhënat private me shqetësimin në rritje të sigurisë lidhur me pajisjet e prodhuara nga gjigant e komunikacionit Huawei. Në fjalim të mbajtur në Universitetin Keio të Tokios, Merkel tha se Gjermania ekziston që debati i madh mbi përdorimin e pajisjeve Huawei, ndërkohë që ka gjithnjë dhe më shumë zëra që kërkojnë pengimin e kësaj firme nga ngritja e rrjetit 5G në mbar botën. Gjermania ka mbajtur një qasje të kujdesshme deri tani në mbikëqyrje gjerman të teknologjisë, informacion që thotë se nuk ka prova se Huawei të ketë shfrytzuar pajisjet e veta për spionazh në favor të Pekinit zyrtar. Por Merkel tha se është e domosdoshme të bisedojë me Pekinin për të garantuar se kompania në fjalë vetëm që nuk dorëzon të dhënat e shtetit kinez për të marrë masa të forta sigurie. Merkel kërkon gjithashtu masa mbrojtëse për të garantuar kur dikush punon në Gjermani shteti kinez të mos ketë qasjen të dhënat e asaj për produkteve kineze. Huawei në eshte po me ritme të shpejta është kthyer më furnizuesi kryesor të pajisjeve bazë të rrjetit telefonit celulare, veçanërisht në vende të zhvillim, falë dhe çmime më të lira, por numër gjithnjë më i madh i shtetit perëndimor i kanë kthyer shpinën Huawei me frikën se pajisjet e kësaj firme mund të jenë kalitrozi aparat sigurisë së Pekinit, pasi ligjet kineze u kërkojnë firmave të këtyre vendit të bashkëpunojnë me shërbimet e kundër zbulimit. Megjithatë, Huawei ka mohuar fuqishëm se pajisjet e saj mund të përdoren për spionazh. Pas Shtetit Bashkuar dhe Bashkimit Evropian dhe një grup shtetesh të Amerikës Latine dhe Kanadaj kanë bërë thirrje ushtrisë së Venezuelës të mbështesin udhëheqësin opozitë Juan Guaido si president i përkohshëm të vendit. Deklarata shpërndar prej 11 nga 14 anëtarë të ashtu quajtur grupi Lima bën thirrje për ndryshim të pushtetit pa përdorur forcën dhe megjithashtu për dërgimin e menjëhershëm të ndihmave humanitare. Guaido është shpall vetë president i përkohshëm dhe fitoi shumë shpejt mbështetjen e një fuqie kryesore ndërkombëtare përfshirë këtu Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, president Nicolas Maduro këngul se është ai udhëheqësi legjitim i Venezuelës. Maduro gjithas shtu gëzon mbështetjen e një sër vendesh përfshirë Kinën dhe Rusinë, paralajmëron më herë se kriza e therruar politike në Venezuelë mund të përshkallëzohet në luftën civile. Ai vetua muajin e kaluar për një mandat të dytë prezidencial pas fitores në një palëzije të kontestuar shumicën e krerët të opozitës që nuk garuan ose për shkak të bojkotit ose pse gjendeshin në burg. Si kundërpërgjigje Guaido, i cili është aktualisht kreu Asamblesë Kombëtare të Venezuelës, tha se kushtetuta lejon atij të merret përkohësisht pushtetin kur presidenti konsiderohet i legjitim. Por cili është grupi Lima? Ky grup shtetesh amerikano-latin u mboll në OTA të Kanadas në fund të
gjykimi nxori një deklaratë 17 pikëshe. Dokumenti thekson se qeveritë e Argjentinës, Brazilit, Kanadas, Kilit, Kolumbisë, Kostarikës, Guatemalës, Hondurasit, Panamas, Paraguay dhe Perus ritheksojnë njohjen dhe mbështetjen për Juan Guaidon si president përkohshëm të Venezuelës. Grupi 11 anëtarësh bërë gjithashtu thirrje ndaj komunitetit global që të marrë masa për parandaluar regjimin e Maduros të zhvillojë transaksione financiare tregtare, të ketë qasjen asetet ndërkombëtar Venezuelës apo të zhvillojë bizneset e naftës, arin apo të tjera. Por 3 shtete të grupit të Limës, Guyana, Meksika dhe St. Lucia nuk e mbështesin këtë deklaratë. Juristët në gjyqin amerikan të Joaquim El Capo Guzman të akuzuar për drejtimin e një prej karteleve më famkeq të drogës në botë përfunduan të hënën ditën e tyre të parë diskutime gjykatën federale të Brooklynit pa arritur një vendim. Të 12 juristët filluan diskutonin rreth orës një pasdite pas marrjes së udhëzimit nga gjykatësi i distriktit të SHBA-ve Brian Cogan. Gjykatësi dërgoi në shtëpi rreth orës 4:20 të mëngjesit. El Capo, 61 vjeç, është akuzuar për kryesimin e kartelit Sinaloa të Meksikës, e cila u bë një nga organizatat më të fuqishme të trafikimit të drogës në botë. Ai u aratis 2 nga burgu në Meksik dhe do të përballet me mundësinë e vuajtjes në një burg të SHBA-ve nëse dënohet. Gjyqi zgjati rreth 11 javë, i cili paraqiti dëshmi nga më shumë se 50 dëshmitar i ofroi publikut një vështrim pa precedent veprimet e brendshme të kartelit të mëruar me emrin e shtetit të Veriperëndimit të Meksikës, ku Guzman u lind në një fshat malore të varfër. Prokurorët thanë se ai trafikoi tonelata kokainë, heroin, marijuanë dhe metamorfin në Shtetet Bashkuara për më shumë se 2 dekada, duke konsoliduar fuqinë e tij në Meksik përmes vrasjeve dhe luftave me kartelet rivale. Mbrojtja e argumentoi se Guzman u krijuar si një djalë i keq nga Ismael El Mayo Zambada, një padron i drogës në Sinaloa, i cili mbetet ende i lirë. Juria i dërgoi gjyqtarit 2 shënime me pyetje ligjore gjatë pasdites. Në të parën ata pyetën nëse një luftë e drogës mund të konsiderohet pjesë e krimit trafikut të drogës në referencë specifike ndaj ngarkesës së armëve. Juristët dëgjuan dëshmi të gjera të luftrave të krepruese midis Guzman, trafikant dhe rival të drogës gjatë gjykimit. Një nga 10 akuzat kriminale që përballet Guzman është se ai përdori armë për nxitur krimet e tij të drogës. Kogani tha juristë se nuk mund të merrnin në konsiderat detyrim të arret derisa ai të kishte gjetur Guzman fajtor për një nga 4 akuzat që lidhen me drogën. Ai tha se ata ishin të lirë dhe shqyrtonin provat e luftrave të drogës gjatë peshimit të këtyre akuzave. Në shënimin e dytë juria pyeti nëse Pedrina është konsideruar pjesë e familjes së metamorfinës. Dëshmitar në këtë rast dëshmuan se Pedrina është një nga përbërësit e përdorur për metamorfinën. Kogan u tha juristit se ata do duhet të i referoheshin provat në këtë rast. Juria përbëhet nga 7 gra dhe 5 burra. Emrat e tyre nuk janë zbuluar për arsye sigurie. Të paktën 3 juristë janë emigrant, 3 janë folë spanjoll dhe disa kanë lidhje me zbatimin e ligjit. Thuaj se të gjithë kishin dëgjuar për Guzman përpara fillimit të gjyqit, por thanë se mund të ishin të paanshëm. Përjashtimi vetëm ishte një grua nga Etiopia, e cila tha se nuk kishte asnjë indikacion se kush ishte ai. Papa Francesku denoncoi logjikën e fuqisë armatosur në Yemen, Siri dhe luftrat e tjera të lindjes së mesme të hënën një vizitë historike nga dyshin arab, ku dhe ai ka fillesat islami, duke u thënë të krishterë dhe muslimanë se konflikti nuk solli në asgjë përveç se mirim dhe vdekje. Papa Francesku bë kreu i parë i Vatikan që vuri këmbën nga dyshin arabik dhe foli gjatë një udhëtimi në Emiratet e Bashkuara Arabe, i cili po luan një rol udhëheqës në konfliktin e Yemenit si pjesë e koalicionit ushtarak të udhëhequr nga sauditët. Lufta nuk mund të krijojë asgjë përveç se mirim dhe armët nuk sjellin asgjë tjetër veç se vdekje, thaj në fjalim pas takimit me udhëheqësit e Emiratet e Bashkuara Arabe në kryeqytetin Abu Dhabi të hënën, në ditën e parë të një udhëtimi gjatë të cilit ai shpreson të ushqejë paqen nëpërmjet dialogut fetar. Pasojat e asaj fatale janë para syve tan. Unë jam duke menduar veçanti për Yemenin, Sirinë, Irakun dhe Libin, thaj në një takim ndër fetar në përkujtimin e themeluesit të Emiratet e Bashkuara Arabe. Letanologji të fuqisë armatosur, thaj në fjalimin e tij të parë në publik në udhëtim pas takimit me shejikun Al-Metayab, imami i madh i xhamis Al-Jar të Egjiptit, i cili u bëri thirrje musliman lindje mesme të përfaqësojnë të krishterët. Lufta gati 4 vjeçare në Yemen, vendi më i varfër arabik, ka rarë 10 mijëra njerëz dhe ka lënë pothuajse 16 milion njerëz në kushtet e urisë së rënd. Kombët e Bashkuara po përpiqen të bazdojnë një marrëveshje të brishme me armpushim në portin kryesor të vendit në Hodaid, një litar shpëtim për milionë njerëz dhe për vendin e disa prej betejave më të arshpra të luftës. Ai shpreson se marrëveshja do të hapë rrugë për bisedime për t'i dhënë fund luftës. Duke në pas zhvillimin nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. 51 të prekur nga fruthi vetëm në një muaj, ISHP jep alarmin, vaksinoni. Instituti i Shëndetit Publik jep alarmin për fruthin, bëhet me dije se nga data 1 janar deri në 5 shkurt janë prekur 51 persona nga fruthi. Gruposha më e prekur është në 2 vjeç dhe raste më të mëdha janë konfirmuar në Tiranë. Instituti i Shëndetit Publik bën thirrje që të vazhdojë vaksinimi i fëmijëve sipas gruposhave nga 1 dhe 5 vjeçare. Instituti i Shëndetit Publik u bën thirrje të gjithë prindërit vaksinojnë fëmijët e tyre sipas kalendarit kombëtar të vaksinimit dhe udhëzimeve të ISHP-s për grupet që janë më të rrezikuara. Jo vetëm fëmijët, por dhe të rriturit që nuk janë vaksinuar ndaj fruthit apo nuk kanë marrë 2 doza të vaksinës duhet të vaksinohen. Vaksinimi ndaj fruthit është mbrojtja më e mirë për ndaluar fruthin dhe komplikacionet që vijnë prej tij. Për shkak se kjo periudhë e vitit sjell dhe rritje të numrit të rastë të infeksioneve respiratore dhe gripit, bëhet akoma më i rëndësishëm vaksinimi për të parandaluar përhapjen e fruthit,
sqaroni SHP. Organizata Freedom House e ka renditur vendin tonë në mesin e vendeve pjesërisht të lira. Organizata Freedom House me selinë e Shtetit e Bashkuara të Amerikës thekson në raportin e saj të publikuar këtë të martë se parimet demokratike siç janë integriteti i zgjedhjeve dhe të drejtat migruese po dobësohen për të 13 vite me radhë. Sipas së organizatës që ka analizuar të dhënat nga 195 vende, 86 syresh apo 44% radhiten në mesin e vendeve të lira, 59 apo 30% janë me liri të pjesshme dhe 50 apo 26% radhiten në mesin e vendeve jo të lira. Në raport theksohet se 68 vende kanë shënuar rënje në fushën e të drejtave politike dhe lirive qytetare, ndërsa vetëm 50 syresh kanë shënuar ngritje. Nga vendet e Ballkanit, vetëm Kroacia është në mesin e vendeve të lira, ndërsa Shqipëria dhe Kosova radhiten në mesin e vendeve pjesërisht të lira, së bashku me Maqedoninë, Bosnjë e Hercegovinën, Serbinë e Malinezi. Serbia ishte e radhitur një vit më parë në mesin e vendeve të lira, por sipas raportet ajo shënoi rënjen për shkak të parregullsive në zgjedhje, fushatave kundër gazetarëve të pavarur dhe përqendrimit jo kushtetues të pushtetit në duart e presidentit Aleksandar Vučić. Edhe presidenti i Malit të Zi, Milo Đukanović, përfshihet në raport për siç thuhet përqendrimin e pushtetit shtetëror të vetes dhe grupit të tij, duke tejkaluar rolin e tij kushtetues. Nga 50 vendet e radhitura në kategoritë jo të lira, 13 syresh janë në gjendjen më të keqe si Siria, Sudani, Eritrea, Turkmenistani, Korea e Veriut, Guinea Ekuatoriale, Arabia Saudite, Somalia, Sudani, Taxhikistani, Uzbekistani, Republika e Afrikës Qendrore dhe Libia. Ndërgjitjet e raportit është dobësimi i Shtetit të Bashkuara si një kampion i demokracisë që radhitet lart në mesin e vendeve të lira, por më poshtë se demokracitë të tjera si Franca, Gjermania, Mbretëria e Bashkuar apo Kanadaja. Shtetet e Bashkuara sipas raportit shënuan rënje në fushën e sundimit të ligjit, pasi që politika dhe veprimet e qeverisë kufizuan në mënyrë të papërshtatshme të drejtat ligjore të strehim kërkuesve. Diskriminimi u bë i dukshëm në pranimin e refugjatëve dhe politikat e ndalimit të emigracionit ishin tepër të ashpra ose kaotike. Raporti mbi lirinë në botë publikohet që nga viti 1973, duke i dhënë mundësi organizatës Freedom House të ndjekë rrjedhat botërore për më shumë se 45 vite. Përqendrojmë këto momente edhe tek parashikimi i motit ku grafika na jemi me motin për ditët në vijim. Gjirokaster.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto, lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit në vijim bashkë. Mirupafshim.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor.